Faktori i ditë Allah zë të ndërshëm, është përpicja. Do të mu mundue gjdo herë në nga e mira. Do të me e largua, do të përtacin. Me larguar përtacin për shak se ndodhin gjërat të cilët të kap të nga plogështia, të kap përtacia, hajtë mërse, filoni ashtu, filoni kështu, pëjlo e dhune. Jo, Allahun Subhanahu wa Ta'ala ka premtuar në Kur'an që ata të cilët përpichen, mundohen, Allahun Subhanahu wa Ta'ala do t'i orënton rrug të drejtë, Allahëzër. Allah thënë në Kur'an, وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. Ata të cilët u përpichen drejtë Allahun Subhanahu wa Ta'ala, ne jemi që ata do t'i orëntojmë, do t'i drejtojmë drejtë rrugës të tonë. Këtë premtime ka dhonë Allahun Subhanahu wa Ta'ala.